ne kemi 3 pika ose 4 pika kryesore. E para është, kur na duhet neve qeveria të merrni masat, pra për pranimin e Covidit, nuk duhet na japi një manual të përgjithshëm për çdo lloj ndërmarrje. Pasi që ndërmarrja ka sorë shumë specifike. E dyta është transporti. Transporti përsëri është diçka iracionale. Në kuptimin që, në qofse ne kemi ato makina tona, të cilat thotë leja transportit për 16 veta, për 60 veta, dhe ndërkohë neve kur vim këtu, ham gjoba, kjo është një kost të plus, askush nuk na përgjigjet. Pra, në vend që të merremi për hallet tona, merremi për hallet e punojësve. Punojësit kanë filluar ndikojnë te neve në mënyrë shumë kështu intensive, lidhur me pagën e luftës. Pra, në qofse neve jemi në këtë lloj krize, thotë juve do të sipunosit tuaj, sipunosit tanë do të ndikoni me qeveria, apo që të paktën të amplifikojnë financat. Bëhet fjalë që aktiviteti jonë, koha që ne do punojmë duhet jetë në harmoni me kontratat që ne kemi me porositësit. Pasi që vjen një moment që ne këtu na ndalohet të punojmë, kërko porositësit në vend ato s'po bëhet vonë sot na gjobit ti ato kontratat. Ti do ka pasu bëhet fjalë që qeveria nuk na shprehet neve që digjerisht të thotë, o jeni ku, po si në ku. Dhe ne të zëmi pozicion, edhe me punojësit, edhe me kontratorët, po të dinë të vetën tonë. Me datë 23, ne i nga mbletë të gjithë, dhe unë animisht i nga vendosë, që ta myllin vetë pakën për një periur, një javore, dhjetë, ditore, dy javë, në vartë kushtet, 23 mars, sepse ishte paniku të kontorë, dhe i lam i dham leje të paradhamit, parakoshtë, për që dhe punon si flishin dhe që të qoqin. I dërgum kërkes qeveris, nuk morëm asë një përgjitë. Me datë 30 i bashkuam prapë një kine bo një kërkes tjetër për në fut në paketën 2 financiare që të përfitojë. Nuk në jenë përgjitë. Ka nërë kontrolet, kina qenë regullë. Ato dhënë ka që ne të mëllim i vetë dhe të përgjitjen kontorë dhe vetë. Kjo është strategia. Imi ekonomikë. Dhe kërkove onë, ku i qonë vetë jeti. Këte nuk e kuptoj që a lidhje ka me virusin. Se ku në qëmë i vetë. Që në ardhë me gjobë në dorë, dhe të më përgjur gjobë. Këtë këtë unë 7 milion, këtë unë unë 5 milion. Për të zumë në mjullën, në të pavë gjobë, ka një problemi është të, se i vjetë policia, një policia në vjetë, me tre fugone. Unë ne ishim ledhje me gjithë dhe në grupë, në merë rrujën, për që në ardhë në fabrikë, sepse duhet me hymërën. Nuk kanë asë i reagimi. Reagimi i vetëm është mënyra kontroli intensiv, presioni psikologik me të mërzit, me të bome, edhe e kina nëllë. Juve kërkoni nga qeveria që tjetë e qartë, o të mbyllim, o të mbaj hapur. Pra të qoj një grupë une, për të parë, nëse ju i keni gjitha kushtet, ju të veçdone, po ama të thoi o po o jo, të kërkone, pa të shëtë për të këtë amën. Po. Sepse, ne si opozitë këmë i dajnë që qëndrimi jo ka qënë që ditë në pare, për mund një të gendi, që të mbyllë sepse janë rezik për hapjen viruse. Dhe qeveria të mbështesë, gjithë punojnësit, me pak lufta, me pak lufta si që quar në ajo, në fakt është pak papunësie, ju të akon me linë që do të punojse, e provoj zërgjate, e provoj darje. Skandaloze, një qeveri mos të i përgjigjet një nga bizneseve më të rëndësishme të vëndit, se ju jeni punëdhënsi më të mdhenjë në Shqipëri, me rrëtë 80.000 punojnë. E të mos ju përgjigjet, dhe sigurisht që ka më tepër, po këtë për ato që janë regjistruar, dhe të mos ketë asnjë përfaqësues të një institucioni shtetëror sot që të vitë të takoj, për mua është skandaloza. Nuk ka qeverin botë që të mos i përgjigjet kërkesave të një bizneset. Bizneset vogër, jo më biznesit matë si qeni ju. Hape kest, pagu i pagin e luftës, po ti s'ka burë nëre të hapesh matë manuale. Që ka manuale. Kjo është hidja, poshtërësia që të kam përgjigjet. Ne këtë të da denoncojmë, ligjërisht dhe politikisht. Se cili nga ju, me njëse përse ke një jurist, avokat, që ka, ta denoncojnë në gjukatës fiksative në Tiranë. Pa marë si se të hanë në fillën e to, pas pak të informalisht qojnë i një padi, ta denoncojnë që ti kërkoni heqin e kërë gjoba, mërse se më nuk mundet. Gjoba është penalitet, dhe një penalitet, një dësh, dënim. Dënimi ka vlerë kur unë e di që po bëj shkelje, ose du ta kisha parashiku që po bëj shkelje, jo përbaki që zdi si cilën, se situaci nuk e njofë.
është çështje civili drejtu deputet, kryetar bashkie, ministër, kryeministër, gjithë me kush janë shëndetësisë me shkrim dhe si ka këtu për kush përgjigje. Edhe kjo do denoncohet se është kelje kushtetuese. Ne kemi një çfarë? Pes komunikime, kemi po katër mund të thotë që janë. Komunikim, domethënë me email, bilet vetëm vajte jo ardhi. Vetëm ardhi. Sa quhet komunikim, quhet kërkesë nga juve, komunikim për të kthyer përgjigje. Jo, s'e kam kërkuar përgjigje. Ah, ashtu po. Atëherë kjo është kelia në kushtetuese, ka detyrimin e këtij. Pa, ai ligji për gjendjen e fatkeqësisë natyrore, qeveria në bazë të ligjit është i detyruar të marrë përsipër çdo dëm që shkaktohet ty për shkak të kësaj gjendje. Në çfarë këto e kishte pra? Po, po, po. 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 Sa e do të bëjmë? Po s'ma bëj, po s'ma bëj, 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 s'ma